Kësaj rrëdhe jo kriminelli, por viktima është kthyer në skenën e krimit. Por rreth 48 orë pas tentim atentatit ndaj ti, u largua pa thën asnjë fjalë për mediat. Marko Jablanovic posa kaloi pranë vendit ku siç ka raportuar në policinë e Kosovës. Të shtunën pas mesnatës, një person i maskuar dhe i pajisur me armë automatike Skorpion deshti ta vras. Radoica Radomirevic thot se personi që ishte porositur për vrasjen, ishte vendosur pranë shkurrës dhe me të dështuar për të kryer veprimin e tij iku në drejtim të fshatit. Me njëherë policia Kosovës ka nisur hetimet, por deri më tani nuk ka të arrestuar. Jemi duke hetuar seriozisht këtë rast dhe ashtu si që thatë edhe ju, rasti ka ndodhë parë mbrëm, pas orës 12 ikun, edhe dyshohet se një person ka tentu me shkrep armën e ti, që nuk i ka shkrep në drejtim të këti personit që përmendet ju. Policia është duke u marrë me këtë rast, deri tani nuk mund të themi se kemi ndonjë person të arrestuar. Përderisa policia dhe prokuroria po bëjnë punën e tyre, rasti ka përfunduar në akuzat të ndërsjella mes përfasuesve politik të serbëve. Radoica Radomirevic, zëvendës ministër për komunitetet dhe kthim, gjatë ditës ka qëndruar në fshatin Soçanic në Leposavec, vendin ku dyshohet se u tentua vrasja. Për atentatin që mbeti në tentativë, ai akuzoi Beogradin zyrtar, Milan Radojçićin, Slavko Simićin dhe ish-kryetarin e Leposavicit, Zoran Todićin. Pas kësaj Radomirevic pretendon se Aleksandr Jablanovicit që Markon e ka vëlla. Në një takim që e kishin, i kishte paralajmëruar se mund të vriten sepse po punojnë kundër interesave të Serbisë. Për këto pretendime për Radio Televizionin Dukagjini është përgjigjur Aleksandr Jablanovic. Nuk mund të komentoj deklaratat e njerëzve të sëmur mendor, nuk është kulturore, nuk është niveli dhe mënyra ime e komunikimit, gjithat të mirat. Radomirevic që Jablanovic e cilëson njëri me sëmundje mendore i është kundër përgjigjur me njëherë ati. Me akuzat të tjera duke i përmendur aferën që kishte përmendur edhe me herët kryeministri Kurti, se kishte marrë miliona e banesa nga Beogradi. Por zëvendësi Nenad Rashicit tha se ka dëshmi të tjera, që e rëndojnë edhe më tepër Jablanovicin, por që nuk i ka publikuar. Mundëm po ashtu të pohoj se Aleksandr Jablanovic është në komunikim të përditshëm si me Aleksandr Volinin, ashtu edhe me shërbimet e sigurisë në Serbi dhe me vetë Radojçićin. Në një mënyrë, edhe ai është i përfshirë në tentim vrasjen e vëllait të vet. Pra bëhet fjalë për një person i cili nuk komunikon nga viti i kaluar me të vëllain dhe me fëmijët e mitur të të vëllait. Tash kush është në këtë rast me çrregullime mentale? Un apo Aleksandr Jablanovic? Këtë vendoseni ju. Aleksandr Jablanovic është tërhequr nga gara për kryetar të komunës, por vëllai i tij Marko është pjesë e kabinetit të lulëzim hetimit në Leposavec. Pas kësaj Marko Jablanovic bën pjesë në partinë e ministrit Rashic dhe sipas Radomirevicit. Lista serbe ka por që ka humur pushtetin në veri dhe ky është motivi për tentim vrasjen. Radio Televizioni Dukagjini ka tentuar të marrë një qëndrim nga Rashic, por njëti gjatë ditës nuk është përgjigjur përmes telefonit. Se njavin që këndëshuam në tradicionalë molitve në Ngorushku,